Presoj shumë që të kalojmë sot një paradite të bukur dhe të këndshme me njëri tjetrin. Patjetër që do të kemi dy receta shumë të mira, së bashku me zonjën Violca sa do të jetë edhe Jenny nga Kenwood në kuzhinë dhe ne kemi një temë shumë të këndshme që patjetër i përket edhe kësaj stinës së bukur që po vjen, ku vajzat e djemt i përkushtojnë pak më shumë rëndësi vetes së tyre. Por gjithashtu kemi edhe një transformim shumë të bukur që Olti Shullaj ka bërë zonjës Kristina. Le t'i shohim pak a shumë të përmbledhura në përmbajtje dhe më pas le të vijojmë tek zonja Violca. Receta e parë, shapkat me gjethet e stinës. Receta e dytë, komposto luleshtrydhe. Transformimi i zonjës Kristina, çfarë ka ndryshuar në pamjen e saj? Siç mund ta shihni edhe vetë, më vonë do ta shikojmë edhe më të detajuar çfarë ka ndodhur tek zonja Kristina. Sa shpenzojmë për produktet e bukurisë dhe për kujdesjes ndaj lëkurës? Do të jenë këto temat që kemi përzgjedhur për sot, por ju mos harroni, jini të vëmendshëm sepse përgjatë pjesës së kuzhinës, Jenny do të dhurojë një prej pajisjeve të saj, kështu që mos harroni të rrini përpara televizorit, duke na ndjekur me vëmendje dhe me telefonin përpara jush. Le të shkojmë një herë dhe të shikojmë dhe të gatuajmë receta që kanë menduar zonja Violca dhe Jenny për sot. Kur isha unë herën e fundit me zonjën Violca kështu e lam që do t'japim një dhuratë. Është diçka specifike sot, ndryshe nga herët e tjera, është një grirëse, një blender, një rase, pra në një pajisje e cila ka disa elika në brëndësinë e saj që bën këto proceset e ndryshme. Kështu që do t'a shikoni pas pak, është mix. Tip kombinat i vogël që duhet për kuzhinë, vjen nga Interesante Pikal dhe do t'a shikoni pas pak dhe në video do t'a japim në ekran për të gjithë teleshikuesit dhe duhet jeni të vëmendshëm për pyetjet që ne do të bëjmë sot dhe të përgjigjeni saktë që ta bëni tuajën. Cilat janë funksionet që Atëherë ajo është një grirëse, një mund të grini frutat, perimet, pra qepën, domatet, mund të bëni smoothie, tani të stinës që janë me luleshtrydhe, me qumësht, me frutat thata, ka një elik që përdoret për rrahjen e vezëve dhe për të përgatitur kremrat, ka edhe një që është që hedh hudhrat me atë lëkurën siç janë, edhe i heq lëkurën hudhrave, pra është Dhe Gjeni sa erdi, tha, me që ishe kërkesa ime për dhurat, kjo ishe kryesoria, duhet të thoshe, Gjeni. E din, zonja Vjell, sa thajrë në parë, sil di qka thajrë në tjetër. Dhe të kam thonë, dhe edhe në njëherë kujtonë, sil në gjë tjetër të vogën. Dhe tha, je knaqur, tha sot me këta, apo, me ndova se do ishe diçka më e vogël tash, po jam super e knaqur. Disa funksione në një. Për ju, me gjitha të përveç se ne do t'japim sot dhuratë, numërin telefonit e dini 069-944-2425 për të bërtuajt produktet që i gjerim tek Interesante Albania ose edhe tek Kenwood, disa për të cilave ne i kemi gjithmonë në kuzhinën ton, i përdorim dhe ju tregojmë edhe juve se për çfarë mund t'i përdorni dhe për çfarë mund t'i duhen në shtëpi tuaja. Do të vazhdojmë tani me recetën? Me recetën që kemi zgjedhur për sot është këtë të parën mund ta quajmë të stinës, është shapkat me gjethet e stinës. Gjethet e stinës ne nuk i kemi përcaktuar pasi sot kemi bërë një mix me labot, me lëpjeta, me spinaq, me labot. Ishte edhe një gjë tjetër që gjithë avdalli, po, ajo, madhja, po. Unë nuk e njih atë, duke pak se spinaq. Kjo është lëpjetë lamënjës për arsye se lëpjetës, po, ja heqim. Kjo jo, e ka majën e ka të freskët. Shumë e freskët është, po. Kërcelin e ja heqim, po, ja. Edhe përdorim vetëm gjethen anësore. Dhe vetëm gjethet. Është aqë njënë, sa që këputët, ja, ja kështu. Ne kemi të freskët këto gjethet e sotme. Nga ishë kishin ardhur të gjethet? Këto nga fshati. Kanë ardhur, janë mbledhur kështu, sepse tani kanë këtë qeljen të gjitha këto barishtet e egra, që përdoren normalisht për të konsumuar. Edhe i kemi mbledhur të freskët për ta sjellë recetën sot. Tani në mëngjes duken, aq të freskët, shumë freskët. Sot janë mbledhur në mëngjes. Hithra kemi sot, po edhe po të keni hithra akoma dhe më mirë. Kemi qepët, që ishin të holla fare me gjithë bishtat, dhe këtu kemi do të grihun këto xheni. Do të bish se nanë xhik, mos kemë rak fare, se un kam atë refleksin që më është krijuar, kështu un nuk rido të pa bërë. Nuk ndihem mirë nëse punon vetëm xheni, ose punoj un. Kështu që këtu kemi majdanozin. Këtu kemi edhe kopërën.
Të gjitha këto do të grihun. Sa të bësh një pun tjetër, okay. Unë do të bashkoj të gjitha këto në një tas të vetëm. Unë ndërkohë vesh dorezën sepse këto do të shtypim pak. Nuk do merresh me atë punën tjetër ja? Po, me të fillojmë atë të parë. Sa ti bashkoj unë këto, të fillojmë atë. Sa ajo do minutazhin e vet që të gatuar. Tani spostohemi pak në recetën tjetër që ne kemi përgatitur derisa zonja Vjollca të bëj përzierjen e gjetheve. Këtu kemi pajisjen e supës, që ju tashmë e njihni dhe herën e fundit unë e solla me një supë kremoze, por kjo ka dhe një opcion tjetër që nuk para e kemi përdorur, që është komposto dhe është ideal për përdorimin tani në verë. Çdo të thotë, bën atë komposton, pra një pije pak e trash me frutat e stinës, me pjeshkët, me dardhat, me mollët, me kumblat që vjen vera apo me luleshtrydhe siç do ta bëjmë ne sot. Ne do të bëjmë një komposto, bëhet për 26 minuta, mjafton të hedhim copat e luleshtrydheve, sheqer sipas dëshirës dhe sipas ruajtjes që ju do t'i bëni dhe pak ujë. 700 gram luleshtrydhe na duhen për të futur thikën e pajisjes në punë dhe do t'i japim start. E shohim tani procesin. Pajisja është komplet inox, ka vizimin nga brenda, nuk duhet mbushur në 1 litër as mbi 1.5 litër. Të marr një lupë. Pra nga 1 deri në 1.5 litër. Ndërkohë kam përshtypjen që ky proces zvendçon atë procesin e konservimit e zierjes po, të kavanozave po, që mund të përdoren më parë. Bën zierjen, por ajo më tepër ka të bëjë dhe me sheqerin. Nëse ju do ta konsumoni brenda ditës ose të nesërmen, mund të hidhni fare një lugë gjelle sheqer. Nëse do ta ruani, mund të hidhni 3-4 dhe është dhe pak me shije, pra. Unë kam qef pak të ëmbla jo këtë të thartin që do të lëj luleshtrydhja, varet, është me preferencë. Do të hedhim luleshtrydhet, do të hedhim sheqerin, do të hedhim dhe ujin. Po, ja ku e kemi ujin këtu, ujin tonë selita. Po, e kam marrë edhe pak do mështosh nga uj selita, edhe një herë aq, sepse këto do të lëshojnë dhe vetë, por e bëjmë fiksë. Okay. Me një herë lëshojnë luleshtrydhet. Kaq mund të po, aq, aq mjafton. Kisha hedhë gjysmën e masës. Dhe u bë fikse. Tani, i japim një të përzier me lugë, gjithsesi kjo do të përzier edhe vetë. Do të mbyllim kapakun e sipër, pajisjen e kemi vënë në prizë normalisht. Dhe me këto opcionin këtu me treviza, do të aqojmë të komposto. Për 21 minuta, kërkojnë 10, se thash 26, do të japim start. Dhe me njëherë kjo fillon nga puna. Pra si që shikoni, kam filluar sekondat të ulen, dhe në momentin që dohet minutat e fundit, do të bëja të grirjen për të kthyer në trajt homogene. Dhe ne do të apërdorim këtë, do të aprovojmë pa tjetër, mund të ashtojmë dhe të ahollojmë pak me ujë në gotë për të apirë, por do të apërdorim për akulloren që do të cielim në ditët në vazhdim, me zojën Vjollca, do të bëjmë akulloren, sepse erdi vera është. Akullorët e shtëpis janë gjithmonë më të shishme dhe më të mirat e mundshme që mund të bëjmë për fëmijët. Lajm shumë i mirë ky se të gjithëve na pëlqejnë akullorët po, në këtë stil. Edhe këtë komposton e luleshtrydhes, që është kaq e freskët, mund t'ja hedhim akullorës për ta servirur apo në përbërje për ta bërë me luleshtrydhe. Kështu që do ta shohim se si do dalë një herë dhe mund ta hedhim edhe mbi kos për në mëngjes një lugë luleshtrydhe nga kjo komposto kaq e mirë. Do ta shohim se si do dalë. Mfal. Se hyrët ke buka, më falë, në? Po. Për ta seruar vetëm agitën. Nëse ne do t'i hedhim qik më shumë se sheqer, dhe shumë fare pak ujë, ajo mund të precipitoj, do më thënë të bëhet e trash, si një prevede. Atëherë mund t'i hedhë për bukë, duke që në komposto nuk përdoret për bukë. Se është e hollë, po. Komposta është e hollë. Ok, mirë. Ndahen këto. Edhe nëse kiseli është aty aty me komposton, po ndonjëherë mund ta trashim duke hedhur dhe vetëm një lugë çaji, nisejshte. E qartë. Do ta shpërim. Për kisel. Po. Nëse është komposto, mund të apim, të hollojmë edhe me një qikë ujë, pastaj për të përzirë me akulloren, do të këthejmë në prevede. Në prevede. Dhe mund të përdorim pastaj në smoothie, në kosin e mëgjesit, në të ndryshme, bra. Ka do me thënë gjenë një përdorim shumë të mirë. Kështu që këto luleshtrydhe që kanë sezonin tani edhe janë me çmim shumë të mirë, i merrni, i bëni një gjë të tillë. Pajisja e supës, ka 5 programe të ndryshme për supën kremoze, supën me copa, komposton që do të shohim, blenderin dhe vetë pastrimin.
Vjen në ofertë 120.000 lekë të vjetra, është komplet inox dhe bën deri 4-5 racione supe. Çdo gjë bëhet automatikisht. Vetëm mos harrojmë numrin telefonit 069-944-2425 për të bërë tuaj pajisjen e supës, por edhe të produkteve të tjera që ne kemi nga Kenwood dhe Interesante Albania, ja ku kemi edhe paqen e Instagramit, patjetër edhe aty mund të shkruani, mund të komentoni, mund të pyesni për paqartësitë që mund kemi në lidhje edhe me përdorimet e pajisjeve të ndryshme apo funksionet që ato kanë. Ne tani jemi duke bërë kompostën e lulështrydhes dhe gjithashtu së bashku me Gjeni dhe me zonjën Vjollca edhe shapkatin me lakrat e stinës, i cili duket se do të dalë një gatim shumë i mirë dhe pa tjetër një opcion shumë i mirë për drekën tonë. Atëherë, këtu në tas kemi vetëm lakrat. Lakrat. Po hedhim edhe erzat në sipërfaqe. Ato qepët i kam vënë reshta. Dhe do të hedhim pak kryp që ta shtypim, por shumë pak kryp sepse gjethet e marrin menjëherë atë dhe marrin shumë kryp. Edhe këtu, gjiza është pak kryp, po djathi se kemi përzier edhe thërime djathi, edhe gjize, që mund t'jetë edhe vetëm njëra apo tjetra, po me që ne kemi thënë në recetë ose gjizë ose djathë, ne kemi të dyja. I lexojmë një herë përbërësit e recetës në momentin që ju më thoni. Po, mund t'i lexojmë derisa të bëjmë shtypjen e të gjitha këtyre me dorëza që lakrat, çfarë do të na duhet për të bërë shapkatin. Atëherë, shapkat me gjethet e stinës, do të na duhen 700 gram lakra të ndryshme, një tuf qep të njoma, një tuf majdanoz, një tuf kopër, një tuf nenexhik, djathi bardh ose gjiz, 3-4 gota miell ola, 4 vez ovital, një luk çaj sot buke, uj i vakët selita dhe pak kryp me të cilën Gjeni po përzien tashmë lakrat për ta marrë krypën për ta thithur. Me çfarë kuptoj kjo recetë, nuk do të bëhet pa gatimin e lakrave? Pa gatim, fare, pa gatim, të janë të freskëta edhe mjafton ajo koha e furrës për t'i bërë në mënyrë siç duhet, aq sa duhet të gatuhen. Sepse humbim vlerat, gatuaj, zihej, pastaj në furrë dhe s'ka kuptim. Këto janë të njoma, mjafton një shtypje e lehtë me dorëza siç e bëra unë tani, edhe do të përgatisim brumin. Pa. Ndërkohë unë ndjej që po fillon edhe të zihej komposta që kemi këtu, pa. E ndjej zhurmën, ka ngelur edhe 16 minuta deri në përfundim të gatimit, do ta shohim në fund. Shtuam gjizën dhe djathin, kemi bërë bashkë të dyja, dhe do t'japim edhe një përzirje me këtë që ta marri e gjithë masa, në të gjithë tasin. Vez do këtë brunda? Po, dua, këtu brunda, unë i hedhë të brumi zakonisht, do t'i hedhim një dy vez? Unë këtu do bëjmë modelin e Gjenit, jo modelin e Vjollcës. Atëherë do t'i hedhim të brumi. Okej. Okay. Të mos harrojmë pra që sot do t'u japim një dhuratë, Gjeni do t'u jap një dhuratë, ka ardhur duar plot sot. Mos harroni të na ndiqni, t'jeni të vëmendshëm në disa gatime që kemi përgatitur përgjatë ditëve të fundit. Pyetjet janë shumë të thjeshta, si gjithmonë dëshira jonë është gjithmonë që ju të fitoni dhe kemi një blender me shumë funksione që grin, heq lëkurën e hudhrës e disa të tjera që Gjeni i tha dhe patjetër është shumë i mirë për kuzhinën. Tani do të lyem... Këtu do hedhim vaj? Vetëm një pik vaj, mund të hedhim. Një pik? Ose e hedhim kër e shtrojmë këtu, ja hedhim në sipërfaqe. Okay. Me vajnë tjetër, me vajnë gusë, do të lyem tepsin. E kemi furqën. Po. Normalisht duhet ta lyem, sepse... Edhe ta lyem mirë. Gjisi. Dhe ajo që do të bëjmë tani, do të përgatisim dhe brumin. Brumi duhet të ketë konsistencën. Po, zonja Vjollca, të merrem unë me brumin. Atëherë, brumi duhet të ketë konsistencën pak më i trashë se një brum krepe. Do të na duhen shtresa e poshtme, komplete tepsis. Do të vendosim më pas këto gjethet jeshile, gjitha përzirin që ne bëm. Dhe në si përfaqe, për sëri do të i hedhim një shtres brum. Kështu që do të allogarisim. Unë e kam vendosur sasi në recetë, por është një recetë që mund të shikohet dhe me sy, dhe në matësi të tavës që ju po që keni dhe që do përgatisni. E mira është që mos të dali shumë e trash, që të hahet me lezet. Po pra, 3 deri në 4 gota miell. Po.
Mendoj që këtu s'duhen 4 lira. Do ta shohim me sy. Mendoj se 3, se është një tavë vogël. Që ta e, mos ta bëjmë të trash. Po. Dhe sa vezë na duhen nga vezë? Na duhen 4 vezë. Ndihmoj unë me këto që ke hequr. Faleminderit Olga. Edhe një tjetër. Merëm unë me këtë punë, ti vetë merru me tasin. Me vezët mbaruam. Japim një përzierje të lehtë. Dhe do t'i hedhim tani, do t'i hedhim miellin që do ta hapim më një herë. Ta masim me gota zonja Vjollca? Me çfarë të duash ti? Ja të marr. E mund ta masësh nëse ke me gramatur, e ke këtu. Të shkruar okay, gramatur. Ne rregull se orientojmë dhe me atë, duke parë dhe konsistencën. Një gotë ke 150 gramësh miell. Gota 200 ml ujë ke 150 gram miell. Do t'i hedhim pak miell, 500-600 gram? Po. Po thuajse miell ola. Do t'i hedhim edhe mbi miell, jo, mbi miellin e parë, do t'i hedhim. Gota janë 450. Po, kaq. Pak sod buke dhe pak krip. Te mielli, pak krip e hodhëm tek përbërja i gjetheve dhe pak do t'i hedhim këtu tek mielli. Do, dhe tani vazhdojmë punën. Kemi përdorur miellin ola, i cili është për çdo përdorim, paketimin blu, edhe unë. Po, patjetër zonja Vjollca. Faleminderit. Urdhëra. Tjerë, më kam për... Ta hedhim zonja Vjollca? Po. Ta largojmë vetëm pak mbushjen. Lexojmë edhe një herë përbërësit, gjatkohës që Xheni është duke përzier përbërësit e brumit, që mjafton 4 vezë ovital, 3 gota ose 4 në varësi të tepsisë që keni, miell ola dhe ujin selite që janë duke përzier tani, por le të lexojmë edhe një herë të gjithë. Shapkat me gjethet e stinës. Na duhen 700 gram lakra. Çfarë të keni? Lëpjet, hithra, një tuf qep të njoma, një tuf majdanoz, një tuf kopër, një tuf nenexhik, djath i bardh ose gjiz, do të na duhen 3 deri në 4 gota miell, 4 vezë, një lukë çaj sot buke, uj i vakët, gjithashtu edhe krip. Dhe ne jemi në një fazë ku kemi bërë pothuajse edhe gati brumin, që do të vendoset si një shtresë dhe më pas do të hedhim mbi të mbushjen. Dhe unë po ndjej aromën shumë të mirë që kanë lëshuar lule shtrydhë dhe tek pajisja e supës që do të bëjmë komposto. Tani konsistenca është kjo që duhet. Pak me plot se një brum krepe për ta shtruar. Do të shtrojmë shtresën. Fal, po. I themi që këtu hodhëm edhe pak fare vaj. Pak fare vaj ulliri. 2-3 dukë, jo më shumë. Do të hedhim gjysmën e brumit. Shapkat është një gatim tradicional jugut. Po, mami ma bënte gjithmonë po, këtë, e mund të bëhet edhe me miell misri, ha? Po, bëhet. Mund të bëhet edhe me miell gruri. Është një recetë jo fikse, i hedh ç'të duash. Bravo. Në rastin konkret, në jug, në Saran, Delvin, ha? Po. Gjirokastër, kështu i thonë dhe në Gjirokastër? Jugu, po, dhe në Gjirokastër. I thonë shapkat, kur është endar që hidhet kjo pjesa e brumit poshtë, dhe në sipërfaqe mbulohet përsëri me brum dhe mbushja është në mes. Ndërsa kur këto i bashkojmë të gjitha bashkë, siç e kam prurur unë këtu, e quajmë mbrushull. Mbrushull pispilin. Po pispilia sipas të njëjtës vezje. Pispilia ajo është thjesht varet si e quajnë sipas zonës. Nga krahina. Si ai debati që kemi bërë bashkë me. Po që unë thosha ka pispilie edhe me miell misri. Bravo. Jo, jo, ishte një fjalë revanisë që kujt i thoshit. Revani thon Revani. Ne revani i themi hasudes, mos në po, qëse edhe ti i thua asaj. Edhe vlora, po. Kurse ne i themi hasude. Ne ose reshedi, përmeti. Do më thëmë janë ca receta. Shat e zanat. Po, që po thuaj se aty kemi bërë debat për një recet tjetër. Kemi bërë debat për, disa, ma kishe për disa receta. Po, nuk që këtu është bashkëpunim, jo gjithmonë nuk këtu dalë me mënte mija. Që ta dini. Sepse gatimi është shumë i gjërë në po. Gjithë vëndin.
Zona, zona. Jo, po ka disa emrat të cilët janë të ndryshëm në vende të ndryshme, edhe kekut, për kekun kemi disa emrat të ndryshëm. Ne i themi bukzare, disa i thonë. Nëse, bukzare, edhe në Elbasan, bukzare, po kur është e thatë, pa shërbet. Po kur është me shërbet? Revani. Revani, emra Revani ne kemi hasut e no, e, shqipja jonë me emra. Po bjen shumë keq për sakrifica që ka bërë zonja që e ka mbledhur. Që ta lëtë të këtu ke luga. Ja, jemi duke e përfunduar. Do t'i hedhim këtu ta një pak vajulliri. Po, ja vajulliri. Midis gjetheve. Po. E shkrifton pak vajulliri dhe në fundë. Do t'i një spatull që ta niveloshi qik që të rrit dhe mirë. Do t'i shte më mirë. Ky vajullir e zonë vilë sa me pikatorin zirë, duket si kur sa i hedhin. Sa i halin, kur... Edi Katerina, unë ta ke shkull këtë golaj. Furën e kemi ndezur pak më parë, duhet jetë ngrohur. Temperaturën 190 ose 200 grad, ju e dini se si është temperatura e furës tuaj. Dhe do të marrin gjyrën e artë normalisht të pjekjes kur tjetë gati. Dhe pasaj do dali si një gatim që hajt si copë. Po, si byreku, një copë. Është mirë mendoj. Dhe në pjesën e fundit, do më avësh edhe një herë atë lugën zonja Vilsa? Është me ato gjethet, po s'ka problem. Jo, është plajmë, ne kemi dorë, kemi ujin këtu gati. Kanë ngelur edhe 7 minuta nga komposta që ne jemi duke bërë. Nuk e di pse unë kam shumë mendjen këtu. Sepse po të vjen aroma e mirë. Jam shumë, po kam gjithkohë një aromë shumë të mirë. Që pa më de. Lështrydhet me këtë aromën e tyre kaq të mirë. Dhe pajisjen e gjeni për 14.000 lekë të reja ose 120.000 lekë të vjetra tek Kenbu dhe Interesant Albania. Numërin telefonit tashmë e dini, por e përsërisim sërish 069-944-24-25. Jo vetëm komposto, por shumë e shumë gatime të tjera supra të ndryshme. Apo jo, gjeni? Të gjitha. Atëherë, kjo është një recetë e shëndetshme, se pak brumë ka kjo hynte të shëndetshme, zonja Vilsa. Apo? Shumë e shëndetshme, po pra pikërisht. Këto gjethet e stinës njëherë që janë, që më duhet për të hamë barishte, se sa të hamë brumë. E ja, ku jemi? I nivelonë që këtë. Sa ke që disa për e tyre, po thuaj se nuk i gjejmë dot edhe shumë. Tani të kërkojmë pak. Në treg tani edhe dalin këto, sepse kanë kohën. Zonjat për shembull që bëjnë pazar çdo ditë, din ku t'i gjejnë. Çdo lagje është ai cepi i këtyre të freskave të fshatit. Mirë, nuk tentojmë të hedhim shumë brumë sipër, edhe nëse nuk arrin për një cop vend, e nivelojmë kështu me lugë, e më pas mund të hedhim pak fare miell, edhe një dy lugë qumësh, edhe rregullohet. Është diçka që meremetohet. Kapshim çikanët edhe pjesën e sipër me kush preferon mund të shtoj pak grimca gjalpi, por ne hodhëm vajnë e ullirit sot, ose mund të shtoj dhe thri me djathi në pjesën e sipërme. Pra është një recetë që të lë të bësh ç'të duash, si pas qefit, po. Tani, një çik vaj, ne kemi dhe gjatë, kemi dhe vaj. Hedhim një çik vaj. Pa, pra, ke hedhu? Hidhja, zonjë vëllëtë. Ti përgjët e nga Gjero Kastra. Unë, kër e bëj vetë, për shembul, për vetën time, nuk i hedhë këshu yndyrë në atë shtuara. Tani që jam kështu. Pak vaj doja se janë barishtë, kështu që. Ato do ta ta vendosim në furrë dhe derisa besoj pjesë në fund të pjesës së dytë ndoshta do ta kemi gati. Prandaj e bëm shpejt e shpejt e vëm punën para që ta shohim edhe të pjekur. Po, edhe unë mendoj që bëhet gati. Po. Edhe në pjesën e dytë jemi me kuicin dhe do të shohim komposton e lulleshtrydhës dhe do të bëjmë një super ofertë në Nutribullet nga interesante.al. Janë 4 modele si asnjëherë tjetër më parë, të reja që sapo kanë ardhur dy prej tyre, kështu që oferta do t'i ndiqni edhe në Instagram, po dhe pjesën e dytë do t'i themi bashkë. Kështu që qëndroni edhe shumë pak, sepse kemi vetëm pak publicitet, edhe do t'jeni gati me telefonin në dorë për të bërë quizin dhe për të fituar pajisjen me shumë opsione që thamë publicitet. Jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të kuzhinës, sepse tashmë edhe komposto ka përfunduar, jemi gati ta tregojmë se si ka dalë ngjyrë, konsistencën të gjitha. Apo jo, Gjeni? Po, do të shojmë. 21 minuta përfunduan me njëherë, është një kohë shumë e shkurtër për të bërë një gatim si që është komposto, dhe do të shohim, do të heqim pjesën e sipërme, kapakun, më ndimon pak a këtë datë. Mëjpë, mëjpë, mëse qojmë këti.
Do të heqim edhe prizën. Dhe do ta servirim në gota. Sa e bukur. Normalisht e ftohtë pihet edhe më mirë, por ne do ta tregojmë. Po, kur ftohet ajo konsistencën e ka më të plot akoma. Po komposta mbush edhe çik më gjene. Ta mbush edhe pak të ngjit. Komposta haq. Se më the që jam dhe nga gjirokastra. Ja pra, nga gjirokastra tamam dole. Ta përgjigjë shtroje gjeni. Mund ta provosh, po është pak e nxehtë, kujdes edhe kjo është për zonjën Bjollca. Të presim pak. Po shumë e mirë. Kisha faj zonjën Bjollca nga me aromën që ka që thosha që po më deh këtu. Shumë e mirë aroma, por ne këtu nxjerrim dy gota ta marrim. Marrë edhe një tjetër, i bëjmë vendosje. Vendosë sa të ftohtë. Jo, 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 ti jashtë jo ti. Marrim një gotë tjetër zonjën Bjollca. Jo, nuk e kam provuar akoma, ta vendosim tash për të dukur sa e bukur është. Jo ti, mirë, është e imja. Po e marr. Kemi gota të tjera, kemi kompost plot. Paisja e supës që thashtu mua. Fix, tamam. Shumë mirë. Shumë e bukur ka dalë. S'ka nevoj fare për aromatizus, për arsye se aroma e lule shtrydheve, Jenny kështë zjedh nga më të mirat, dhe është shkëllqyshëm. Mirë, jemi gati tani për të vijuar me kuicin? Po, më shumë se... Me kuicin, Jenny, për të... Të regojmë edhe një herë se çfarë do të fitohet sot? Po, do fitohet një pajisje e cila është grirëse, është blender, është rase, pra vjen me elika të ndryshme për të bërë këtë punë, është dhe qëruese hudrash. Futa ta elikën aty, i vendos hudrat edhe ajo bën një përzierje me një elik të butë që ja heq komplet atë veshjen e tyre. Fantastike, shumë fantastike për turshit, sidomos që i bëjmë tani gjatë verës dhe ato hudrat që na lodhin duke i qëruar, po, është shumë e mirë. Në lodhin, sepse janë shumë, do një turshi do shumë, për shembull me patëllxhan që i bëjmë gjithmonë. Në ekran keni videon, kjo është, i ka të gjitha elikat, ka thikën me 6 tehe, ka këtë pjesën këtu që mund të shtohet gjatë gatimit, mund të shtohet qumësht, kost, të ndryshme, ka 6 thikat të mprehta, ato plastiket hiqen normalisht, sepse ka sa për të mbrojtur duart kur lahen, kur pastrohen. Kjo është rasja për vezët, për majonezën, për kremrat të ndryshëm, për ëmbëlsira dhe ka një kapacitet goxha të madh 2 litër si en. Kjo është ajo e hudrës që ju thash, që bën komplet zhveshjen e hudrës. Edhe kjo gjithashtu përdoret për rrahje për të tjera procese. Gjithashtu vjen edhe me kutinë vetë që ka foto dhe gjëra të ndryshme, ju tregon të gjitha proceset, kështu që fantastike një dhuratë si kjo. Zor se i gjeni më, kështu që jemi telefoni gati për pyetjet e Agidës. Jemi gati për të shpallur kuicin dhe për të mirë pritur telefonatat në studio. Ju përshëndesim. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, po juve? Mirë, shumë mirë, faleminderit. Na keni ndjekur, kam përshtypjen çdo ditë që ka gatuar zonja Bjollca. Po. Atëherë, pyetja e parë është shumë e thjeshtë. Me çfarë mishi e gatoi zonja Bjollca birianin? Për Bajram, zonja Bjollca gatoi birian. Me mish shingji. Me mish shingji, me mish shingji ishte. E takëzosh? Takëzosh pa isin. Po, falemderit shumë, falemderit shumë. Po, pati kuic prap të shtu në sitër, mbani mund që u gatua sot këtu me Jenin, se kuici do jetë... Të premten që vjen, do të apëm... Me Jenin, që ka gatu Jeni, prandaj kujdes. Kjo është pa isin që do të marri zonja që e fitoj, këshu që... Do të kontaktoni nga stafi edhe shpresojmë të kemi dhe klientë së shpejti ose edhe mund të jesh pajisje, kombinat. Sigurisht. Tamam, kombinat na shumë. Ju përshëndes, ju përshëndes. Në çfarë qyteti je? Në Elbasan. Në Elbasan, do ta dërgoj me kurier pa merak fare. Pa. Faleminderit gjeni në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po. Operojmë në të gjithë Shqipërinë me post, kështu që nuk është farë problem tani, një telefon edhe ju vjen në derë të shpisë. Çdo pajisje e Kenwoodit apo interesante pikal. Do të vjoj me Nutribullet, si që thamë, me ofertën e ditës sotme dhe ofertat që
janë aktive dhe që unë isha dherën e kaluar, që zgjasin deri në datën 15 prill, dhe të kenë budi, i keni ofertat të postuar, akshu që hidhin një synë. Sot do të merremi me Nutribullet, do të bëjmë në këtë variantin që kemi të riun me këtë ngjyrë në roz ose... E pra era parë që shoh Nutribullet në këtë variant ngjyrë. Më the dhe çfarë sa i bukur është zonja Vilca? Shumë i bukur që ka. Është një Nutribullet me ngjyrë shumë të re, dizajn i ri edhe 900 watt. 900 watt maksimalja, nuk ka se ç'të bëjmë më shumë se kaq. E bën akullin, i bën frutat e thata, grin çdo lloj gjëje që ju do t'i vendosni brenda smoothit tuaj, supës kremoze apo çfarëdo lloj gjëje tjetër që të bëni apo kokteileve me akull tani në ver. Vjen varianti 900 watt që un kam këtu. Po si ky është dhe një tjetër ngjyrë, është ngjyra champagne që është aty pranë gidës. Ajo goldi. Kjo. Është e njëjta gjë. I ka gotat nga 900 ml dhe është 900 watt fuqia. Dy variantet, të cilat janë po në një të njëjtën sasi, po në të njëjtën fuqi, por me ngjyra të ndryshme sipas preferencës dhe çmimin e kanë në super ofertë po njësoj. Kemi gjithashtu variant tjetër, kemi Nutribullet Baby, i cili është për fëmijët. Herë në fundit unisha. Po, bëm një provë tek ai. Ka kontenitorët e vegjël për ngrirje, për frigoriferin, për freskun, ka atë gotën e vogël që merret me vete. Kjo këtu me dorezat, ka dhe gotën e madhe për të përgatitur një supë me më shumë sasi. Pra e zgjidhin vetë ju sasin. Nutribullet Baby vjen dhe gjitha këto të tjera të vin nga Nutribullet Original pa tjetër, 95.000 lek të vjetra në çmimin e ofertës, fantastike. Dhe përveç këtyre, vjen dhe Nutribullet i 600 watt, që edhe ka qenë më përpara, vjen me dy gotat, 700 ml dhe një gotë që e ka më të vogël e ka në kuti 500 ml. Me të gjithë Nutribulletat bëhen çdo gjë, bëhet akulli, bëhen frutat e thata, bëhen supat kremoze, por jo të nxehta sepse nuk janë që e durojnë nxehtësinë. Thjesht e ngrot mund të jetë pa problem fare. Zonja Vilca, do ta bëjmë një provë te ky Nutribulleti që ne kemi këtu, te ky riu që të pëlqeu me këtë ngjyrën fantastike. Gati janë. Do të bëjmë një smoothie mund ta quaj, me kafe, me banane, me mjalt, me qumësht, sheqer dhe pak akull. Agita do na ndihmosh pak me akullin? Se kemi vënë mëngjes në fakt, po nuk e di se sa ka ngrirë. Marr një luk për ta hedhur brenda në gotë bananën. Marr vetëm tasën e bëllë. Do të hedhim një gotë qumësht. Do të jetë një recetë që mund të konsumohet dhe pas ditave me këtë kafen. Për të eliminuar vetëm kafen, mund të marrim dhe disa vlera të tjera. Ata që se kanë konsumuar banane gjatë ditës. Ata që se kanë konsumuar, sheqeri është opcional, po duke qenë se ka kafe. Nuk mendoj që s'kanë fare nevojë për sheqer. Ka dhe mjaltin, ka dhe bananën, po që bananën. Është opcional, po. Po. Edhe është bëra jakulli gati? Nja dy kuba sa për ta parë, domethënë pjesën e grirjes se si e grin, e kemi vendosur në prizë dhe Nutribullet i ka një gjithë mirë, vetëm do shtypet një herë. E shtyp me sekonda pune, 2-3 sekonda, kjo do tjetë gati. Do të ashohim, presim që t'i hedhim edhe akullin. Thika është e til me 6 tehe. Pak më i fort. Ok, mirë është. I hedhim edhe akullin. Thika me 6 tehe që mund të grijë gjithë shka. Kjo është e veçanta që kanë Nutribullet, ka dhe këtu pjesën e gominës. Normalisht që kur pastrohet, duhet pastrohet edhe gomina, thika, pjesa e poshtë me kini parasysh të gjitha. Do të bëjmë filetimin. E mbyllim deri në fund dhe sigurohemi që ta kemi filetuar mirë. E kthejmë për mbys. Dhe ose e përdorim kështu. Po që mund ta lëmë dhe disa sekonda. Ja pra. Kjo është konsistenca, kjo kafja duhet ta ketë bërë fantastike këtë recetën e sotme. Tamam si për mbas dite. Për pas dite edhe shumë e mirë. Bananja dhe kafja ndihen shumë. Një recet shumë e se kësha parë ndoj njëherë këtë gjeni. Me kafe. Kombinim, po, kafe, mjallë, banane. Po, kafja je për edhe bananja shkojnë shumë. Pastaj, kur vjen vera, mund t'i hedhim dhe një kupa kulore në vënd të mjaltit. E përru në Agita. Agita, në e vlerësimin ti. Degustatorja sot. Edhe aromën e ka shumë të mirë. Êshtë shumë i mirë. Kafe me bananës, në kështë marë mëndje që mund t'ishtë një kombinim ka që mirë. Ka dhe këtë kapakun. Po, ka dhe kapakun. Kapakun. E merë me vete në punë.
E heqim pikën? Mjafton të hapësh dhe konsumon nëpërmjet pinkës që ka. Harrova unë këtë, ma kujtoi zonja Vjollsa, ja. Po, nuk të punë jam këtu. Ja, kjo është pjesa që mund të konsumohet edhe mbyllet e gjitha. Po, shumë. Mund të merret 900 ml në palestra, mund të merret në punë, mund të merret në shëtitje, kudo që ju shkoni. Kështu që janë çmimet, ofertat fantastike, i keni në interesante.al për 4 modele, 600 watt, 2 modele 900 watt dhe modeli që është për bebet, apo stafat për fëmijët që sapo kanë filluar ushqimin. Bebet do doja të ndalesh edhe një herë gjeni, duke qenë se edhe më pëlqyen shumë, t'ia shpjegoj edhe një herë zonjave shërbimet, okay, aksesorat që ka dhe pse mund ta përdorin. Tani kjo është gota e madhe e cila shërben për të bërë atë supën. Pra mund të hedhim të zjera karrotat, bizelet, mund të hedhim pataten, kur fëmijët kungullin ose të përzira këto të gjitha, mund t'i hedhim dhe pak fare nga uji i zierjes dhe në momentin që ne kemi zier këto, e mbajmë në kontenitor të tillë, të cilët janë të gjithë me data. Po ta shikojmë këtu. Ah, këtu kanë një datë. Pra data 31 dhe mund ta vëmë dhe në datën e sotme. E rrotulloni dhe ka të gjithë datat e muajit dhe kuptojmë kur e kemi vendosur që mos harrojmë. Për shembull, një ditë që kemi bërë vetëm bizelet, e mbajmë aty që herën tjetër kur ta përzim mos të bëjmë përsëri bizele, po sepse fëmijët aq han, nuk mund të zihesh kaq, më kupton, por e ruan. Shumë interesante. Ka 6 të tilla, 6 kontenitor për në freskë, për në frigorifer. Ka gjithashtu këtë që është apo stafat për ngrirje, këtu mund të hidhni po këto që kemi bërë, këtu prapë të grira i hedhim për të mbajtur, për të ruajtur në ngrirje për më gjatë normalisht, sepse në freskë nuk ruhen aq gjatë. Dhe ka edhe gotën, e cila është me dy doreza, është për ta marrë me vete në shëtitje, për ta bërë diçka të freskët, një smoothie apo përzierjen që kanë fëmijët, dhe kësaj mund t'i montohet edhe thika, ja ta tregojmë, që mos të bëhet pis gota e madhe, kur doni të bëni pak, keni menjëherë të voglën, e montoni këtu, e filetoni dhe mjafton me një shtypje. Edhe kjo si nutribulleti që ne përdorëm, pak sekonda do dhe gjithçka gatuhet menjëherë. Dhe më pas për ta marrë me vete do t'i vendosim kapakun për ta ruajtur që mos të na derdhet. Ky është një nutribullet shumë i veçantë. Gjërat për beba nuk e di, janë kështu si lodra, ke dëshirë të kesh në shtëpi gjithmonë. Është në fakt herën e fundit që e bëm, është pëlqyer shumë si produkt, nuk ma mori mendja që do pëlqejë aq shumë. Edhe si duket është shumë funksional edhe të kurse në atë kohën e këtyre gatimeve të vogla që mos bësh gjithmonë për ditë të njëjtën gjë, ja kombinon fëmijëve. Edhe mama dhe baba të rinj, të cilët ju nevojitet kjo pajisje blenderi për beba, mund ta gjejnë tek Interesante Albania, gjithashtu edhe në numrin e telefonit 069 944 24 25. Ndërkohë zonja Vjollsa Shapkati ka marr pak ngjyrë. Shapkati është gati. Është gati? Për mua është gati, dikush e do më të. Nuk është nevoja që ta erësojmë shumë. Jo, është shumë mirë. Sa shpejt, me njëherë piqet. Shumë mirë. Shapkat, komposto, smoothie. Të gjitha e bëmë sot, shpejt e shpejt, sa kur e ke pajisjet, gatuan dhe shikon me njëherë. Ne kemi shapkatin, kishim shapkat edhe ishin gjithë barishtet brënda, sepse zakonisht, kur bëmë në i bërek, nëse këtë shapkat do të kishim me shumë pak barishtet, mund të bënim një supë, dhe e servirin. Servirin të dyja së bashku. Do më një kosh rekord brënda 50 minutave, ne imbarojmë edhe supën ke... Edhe shapkatin, gjitha bashkë. Ke pajisë ke supës edhe shapkatin. Ose byreku, që mund t'ishtë edhe byreku. Kjo është. Fituam gjithashtu edhe në super dhurat. Edhe dhurata u dha sot. Nga Kenwood, kështu që bëndojmë që i kemi... Bani mën të recetën e shapkatit se... Tani është koha që bëhet... Ju garantoj që kuici tjetër, për të siguruar dhe një dhurat tjetër, do tjetë me gatimet e Gjenit. Shikoni dhe ato në përpara që ka bërë Gjenit. Do tjetë, mund të jetë në jenë pyetje. Pa tjetër që të gjitha, i kemi shumë të vëmënd shumë shikuesit zonja Vjollsa, zonja tona, edhe në gatimet e Gjenit, pa tjetër, edhe si dhe mos pa tjetër në gatimet e tua. Ma ndi herë në kaluar që ne kemi bërë kuici, asë nuk më lanë ta përfundoja fjalin deri në fund, se direkt zonjat me një herë e di se qëfar ne jemi duke gatuar edhe, ma ndi dhe dje po të gjoj që po e shpjegon të dy luk gjele mjell, i përdori për këtë, i përdori për atë, kështu që ne i kemi fotokopje, po themi, të gjithë shikuesit, sepse e din me detajet. Të kemi sinqer, do të vendosë edhe një... Edhe një faqe, zonja Vjollsa, edhe pak fare. Në gënjo më duket pak ajo drita e furës, edhe mua. Po, edhe pak, do të vendosë edhe pak. Një 10 minut, fix. Në 110 grad do të vendosë tani.
që mos më rëson anët. Drita e furrës si duket na gënjeu pak edhe un tani që po e shoj do edhe një 10 minutë. Gjithsesi kjo shikohet me sy është sipas preferencës së çdo gjë. Sipas shijeve, po, vërtet, shumë. Unë kam qenë për shembull gjysmë mbrumë gjërat, i ha gjysmë kështu të gjatë. E çuditshme janë, po çfarë them unë? Edhe ke gjerrat, nuk i kemi shijet në sa. Si kemi, zënë vetë ai do pa lëng fare, unë dua me lëng. Jo, i pa lëng fare jo, më shumë fare pak lëng, që ti të sa. Po, të ngjyhet janë. Po, po, janë pak. Është Gjeni do me lugë. Zënë Vjollca, Gjeni ju lumshën duar, faleminderit shumë për citatet e sotme. Është momenti që të kalojmë në pjesën tjetër të studios sepse na presin të ftuarit. Që kemi nevojë për të ndjerë mirë, për të ndjerë rehat. Vajzat e gratë sot në kohë moderne mund themi kushtojnë një vëmendje të veçantë paraqitjes, pamjes së jashtme, por mund themi që gjitha këto kushtojnë janë një kosto në vete, po t'i llogarisim në fund të muajit. Do flasim sot pra për këto element të bukurisë, sa shpenzojmë mbase duke bërë një prollogaritje në fund të ditës, sa harxojmë për kremrat, sa harxojmë për make-upin, sa harxojmë për flokët, të gjitha këto do llogarisim e do flasim pra për ti përfshir në këtë panel me të ftuarit tani, me Olti Shullin, make-up artist. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vjen. Do kemi edhe më pas pak mundësinë për të djegur një material që e kemi gjyruar një transformim, një makeover. Dhe aty mbetemi tek e bukura patjetër. Okay. Jemi me Ledja Fazlin dhe me Pamelen. Gzam. Faleminderit që u bë pjesë e programit. Do shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më pas me bisedën me të ftuarit tan. Ja ku jemi gati për të folur për bukurinë, sepse bukuria është diçka që njerëzit e kanë shumë të rëndësishme, një pjesë të paktën se disa të tjerë ndoshta edhe nuk e vënë atë parsore, por për një pjesë të dukurit bukur, të qenit mirë para pasqyrës, i bën ata edhe të ndihen më mirë mbi të gjitha. Ermelinda ka përgatitur një insert, ka qënë tek Olti Shulla dhe kemi bërë një transformim të zonjës Kristina, kështu që do donim që si fillim të shikonim këtë transformim nga para pas, se si është bërë, sa e bukur është bërë zonja Kristina dhe më pas rikthehemi sërish në studio për ta diskutuar dhe për ta komentuar. Për mua është kënaqësi zonja Kristina që do të merrem me juve dhe do të ju shndërrojmë juve në një pamje shumë rinore. Do t'i japim pamjes tënde një ndryshim më të bukur akoma. Kemi menduar sot miq që zonja Kristina t'i bëjmë një ndryshim, besoj që do jetë rrënjësor dhe i dukshëm. Flokët i ka me thinja. Do fillojmë të hapim pak flokët e zonjës Kristina, ashtu siç zonjat e dinë sot që janë me thinja. Ngjyra e mbyllur e flokëve ka një problem që mbasi kalon një javë ose 10 ditë, 20 ditë fillon dhe del rënja direkt dhe kuptohet thinja më shumë akoma. Do shohim hap pas hapi gjithë punën tona dhe në fund do t'i bëjmë dhe një make-up zonjës Kristina që ta shohim dhe ta nxjerrim për juve të të ndryshuar totalisht. Për zonjën Kristina menduam që përveç hapjes së flokëve, duhet ja mbajmë flokun t'ia trajtojmë mirë sepse floku nga hapja fillon dhe zhbëhet edhe dëmtohet edhe prishet. Po ja lyem me vaj paraprakisht flokët që floku të na mbetet i fortë dhe i shëndetshëm ndërkohë. Sa po e shohim procesin e zonjës Kristina dhe shohim që floku është bërë për të larë. Ja kemi hapur, ka pasur disa probleme në flok, përveç se thinjën që juve e ndoqë dhe e patë, kishte një flok deri këtu kafë dhe këtu poshtë, pasaj kishte dhe kafe dhe më të erë këta akoma. Kemi mbaruar procesin e lyerjes, kuptohet lyerjes me vetëm për hapjen e flokëve. Tani do t'i bëjmë procesin e larjes dhe më pas do ta shohim përsëri dhe do t'i bëjmë edhe prerjen e flokëve. Funduam me zonjën Kristina pjesën e hapjeve të flokëve, procesin e parë. Tani mendojmë që t'i bëjmë një prerje të bukur. Këtu i kam më të gjata.
duke tash për fundi mirë zonja Kristina, se sa po më parë më thatë që ishe shumë e rinuar sa. Ne, nga 78 nuk e dish se duken. Dgjoj, zonja Kristina, kur më thot për moshën ishte 78 vjeçë. Dhe ndërkohë ne jemi befasuar. Por besoj që të kemi arritur 58-60 me imazhin e zonjës Kristina. Faleminderit. Si ju duket? Ju pëlqen zonja Kristina sot? Shumë, nuk e besoj, nuk e besoj se do. Që jam unë apo jam? Unë e kështë një gjuar për juve, që është një përgjër shumë, shumë e mirë, që të transformon, po, tani që e erdha, e besoj. Jemi munduar t'ja hapim flokët, më pas i kemi bërë procesin e prerjes e flokëve, kemi bërë bojën tonalitetin e mbyllur komplet, në ngjyrën bjonde, kuptohet, i kemi reguluar gjithë efektet që mund të ketë pasur nga prerjet e kaluara, i kemi zirë një formë kokë një prerje në mënyrë më perfekte, që zonja është manitur, shpresoj që të ndodhe dhe ke juve e njëta gjithë dhe e njëta pamje me zonjë të mirë një atë satisfakcionin që zonja Kristina mori ndaj nesh. Kemi bërë dhe një truk shumë të vogël, një make-up shumë të vogël, e kemi bërë shumë të thjesht, vetëm i kemi dhënë këndin e vetullës, sepse vetëla e zonjës Kristina nga të hequrit nër vite, ka qenë pak me probleme. I kemi sjellë një formë, jemi munduar të sjellim një formë të rregullt. Dhe mendoj që juve t'ju ketë pëlqyer. Shpresoj që dhe tek shihesh të pije, të ketë lënë gjurmë të mira zonja Kristina me pamje me imazhin e vet. Olti, sa bukur, sa bukur. Unë isha aty në fakt, isha prezente dhe vetë zonja Kristina u surprizua shumë, po duan vërtet zonja të lloj ndryshimesh, le themi ndryshim rrënjësor, sa ashtu ishte edhe për zonjën Kristina. E kuptoj. Kjo varet nga tipologjia e çdo kujt nga nga zonja që vjen në sallon, ka nga ato që duan të ndryshojnë shumë, ka dhe nga ato që duan të mbesin mesatarisht dhe mos të bëjnë ai shumë figurë ose të bien ai shumë në sy. Zonja Kristina na lejonte këtë gjë sepse na tregoi që kishte qenë ndër vite, kishte qenë dhe jashtë, kishte marrë pjesë dhe në një misë dhe ne ndërkohë jemi befasuar kur e dëgjuam, sepse kishte qenë më duket në Argentinë, sigurisht në Argentinë, ka thënë. Dhe ishte një zonjë që i kishte pëlqyer jeta gjithkohës, që të mbahej, të ishte e veçantë, ishte e pashme, po ndërkohë ndër vitet e saj që ajo kishte, mendoj që një ri imazh i ri nga ne, besoj që transformojmë dhe e sollim më në pa bukurinë e saj që mund të ketë pasur ndër vite. Pra mu themi sa mirë që gratë guxojnë për të bërë ndryshime dhe një. Po, nga ato që guxojnë, ka dhe nga ato që nuk duan të guxojnë. Po guximi më i madh mendoj unë ndër vite sot te zonjat, kur janë mbas të 60-tave, mendoj që është i kërkuar te pjesa e biondeve, sepse duan që të gjejnë një zgjidhje thinjave. Thinjat janë ato më problematike që nëse ti i lyen kafe ose te erta, ato mbulojnë mirë, por kanë një problem tjetër që fillojnë dhe shkarkojnë shumë shpejt. Që do thotë kush ka thinja, e dita kuptoj shumë mirë dhe dita lezoj shumë mirë dhe zonjën më përpara që ne e kishim në plan, duhet jenë bionde, duhet jenë ngjyrat e hapura mjalt në lajthi, në bionde, ose mund të kenë fije për t'i dhënë një lloj forme, iluzionit tjetër optik që mos kuptohet shumë thinja të ngatrohet me fijet aty mrena. Dhe mendoj që flokët e zonjave na i duan më shumë akoma kur kalojnë mbi të 60-tat që ti kanë të hapura, sepse japin një zgjidhje shumë të madhe pjesës së thinjave, mendoj unë. Ne po shikojmë dhe në ekran, po duket vërtet një ndryshim rrënjësor, ja. Po zonja Kristina. Edhe siç po thua Olti, kur është brune, pra një zonjë me flokët brune i duken më shumë thinjat, është vërtet. Ndërkohë biondja e ka këtë ta lejon për ta mbuluar. Po bëhet një lloj kamuflimi, një iluzion optik, mendoj unë, që është i këndshëm dhe ty të krijon një ide sikur ti nuk e thinja, por është biondja, sigur ka dalë në një formë të tillë që duket sikur i kamuflon dhe i mbulon ato. Po edhe i shkon zonjën apo jo, Pamela? Po, sepse kur vjen në një moshë të caktuar, mendoj unë, ti fillon dhe i jep vetes tënde më dritë, sepse kafja ose ngjyrat e mbyllura mund të jenë për disa mosha që janë më të reja, më të freskëta në fytyrë, në lëkurë. Më pas me kalimin e viteve ti pastaj fillon dhe do të krijosh një pamje më të qeshur, më rinore, e kupton, dhe duhet jesh mos jesh e zymt edhe e egër, mendoj unë. Kështu që te zonja në fjalë aty që ne po e shohim, i ka dhënë një lloj totalisht një pamje tjetër. Çfarë ndjesie të japim Pamela kur shikon zonjat të cilat guxojnë, ëh? Se ndonjëherë jemi mësuar me vajzat e reja, po kur shikon edhe ndonjëherë të tjera në Instagram që janë kështu të lezetshme, edhe që vishin ndonjëherë ekstravagante, mua nuk e di, më pëlqen shumë. Në fakt, nga gjërat që unë admiroj më shumë
në përditshmërinë time kur i shikoj, janë zonjat e mbajtura, i them unë, ose zonjat pikërisht të cilat kujdesen për veten e tyre. Domethënë, nëse një vajzë të re ndoshta nuk do më bëntaj shumë për shtypje sepse okay, vetë rinia nuk është ti ke nevojë të bësh shumë kurime ose është e bukur. Në momentin që unë shoh një zonjë e cila kujdeset për veten, nuk e ka harruar veten e saj, ndryshimi i zonjës në fjalë është fantastik, domethënë duket komplet njëri tjetër, duket dhe më e lumtur, domethënë me ndryshimin e vet. Mendoj që diçka shumë e bukur dhe duhet që të gjitha zonjat të mundohen, me aq sa kanë mundësi, ti bën këto ndryshimet e vogla her pas here, sepse do i ndryshojë edhe gjendjen e tyre, besoj kam. E lumtur po tritë vetbesimin, mendoj, apo jo, Ledja? Do të kështu edhe me ty, se të kemi parë që mbahesh kurohë gjithmonë një zonjë, një vajzë, më themi e kuruar deri në detajin e fundit. Po tani, si që tha dhe Pamela, vajzat e reja kanë vetë freskinë e moshës, bukurinë, dhe për të qenë sinqert, nuk dua të shikoj kur ngarkohen, ose sigurisht që duhet të kujdesen dhe të kurohen për veten e tyre, por kur mbi ngarkohen me make-upe, me grim të shumë, mua personalisht nuk më pëlqen shumë. Pastaj, kur kalon një farë moshe që e verë rej që ajo freskia dhe naturaliteti kanë filluar edhe po zbehen, dëshira për të kujdesur dhe për të mbajtur veten pak më shumë se sa kur je më ere, më pëlqen shumë kur ndodhte mbi një farë moshe, sepse ajo t'jep një lumturi shumë të veçantë. Për më tepër, kur ke qenë më ere, e ke mbajtur veten shumë, je kujdesur për veten, dhe sigurisht që të bën të ndihesh më e lumtur. Më pëlqen shumë zonja Kristina, duket që ka qenë në rininë e saj një zonjë shumë simpatike, dhe kështu që edhe makeoveri që i ka bërë Olti ishte fantastik, sidomos prerja Olti më ka pëlqyer shumë. Pjesë të ditës të kohës zë tek ti, Ledja, pjesa e të marrit me veten, me lëkurën, skincare-i, me grimin, flokët, varet në... Ndonjëherë çpjesë të ditës dhe ndonjëherë edhe çpjesë të muajit, duke qenë edhe se flokët bëhen pak më rrallë ose trajtimet që për gjithashtu mund të bëhen një çdo ditë. Tani varet nga nëse flasim për përditshmërinë apo flasim për evente të ndryshme apo edhe takime apo nuk e di, vetë puna ime është një punë që ma lejon edhe më dikton që unë të kujdesem shumë për veten time. Zyra që unë kam, takimi me njerës të ndryshme, takimet e ndryshme, më lejojnë që ta bëj këtë gjë. Sigurisht që nëse flasim për pjesën e lyres të zemë të flokve, si që tha Olti, unë kam një problem me thinjat, kështu që jam ndër ato vajza dhe zonja që e kuptojnë shumë mirë pjesën e thinjave që duhet të më lësh pak e vështirë kjo pjesë dhe e bëhet shumë shpesh, me thënë të drejtën. Edhe nga ka munduar pak si shumë. Që qdo muaj kam përshypin e të parukjeri? Qdo tre javë jam të parukjeria për thinjat. Pastaj, për gjërat e tjera, në fakt, shpenzoj shumë ko. Shpenzoj ko për veten. Kujti kushton më shumë ko, le themi? Produkteve kozmetike, ti the flokve që duhet, ti kurosh, ti lyesh, qdo tre javë, duke qënë se se mundoj dhe pak thinjat? Skincare-it, unë përpichem që fillimisht ta trajtoj, do me thënë. Për mua trajtimi është mirë rëndësishëm se sa mbulimi. Do me thënë, nëse filloj, prap mosha është diçka që fillon edhe ta kërkon vetë natyrshëm këtë gjë. Do me thënë, nëse më përpara unë kisha shumë, i kushtoja më shumë rëndësi pamjes më jashtme ose veshjeve e tjere, tani më shumë rëndësi i kushtoj lëkurës, trajtimit. Në Amerikë thuhej që një rregull i përgjithshëm ishte që nuk duhet të shpenzosh më shumë se $100 për kujdesje ndaj lëkurës. Vlen kjo edhe për ty ose vlen kjo edhe për ne në Shqipëri? Për mendimin tim, jo. Më shumë apo më pak? Më shumë. Sa për shumë vëllet e në qovë se mund kemi një shifër, sa shpenzon ti në muaj, për ti mbledhur të gjitha këto? Shifër konkrete nuk mund të them, por përpiqe, nese, mendoj që ndo njëherë janë edhe mitë, se ka produkte shumë të lira që mund të përshtaten shumë mirë me lëkurën. Por fatë mirësisht ose fatë kejsisht, produkte që më janë përshtatur mua me lëkurën, më së mirë janë pak të shtrejnëta. Po, le themi janë të përra dhe vetë. Po, Gida. Qipra është e majme, do thosha. Mund të vje dhe psikologjika, sepse njerë ju fillon dhe ndjetë psikologjikisht mirë, sepse ka shpenzuar x para. Këtë do thoja, në fakt. Do shta më shumë se sa një produkt i shkuar, dhe mendojnë që bënë mrekullim, po mendojnë që ftyra dhe pjesa e jashtë me ftyrës ka të bëj shumë me gjendin e brëndshme shpirtërore që njerë ju mund të ketë. Aqë sa më mirë jemi, aqë më mirë dhe shprejmë atë, edhe sikur mos të merremi shumë me trajtimin e ftyrës. Mjafton një masazh ftyre që njerëzit, vajzat ose kushdo mund ta bëj për ftyrën, sikur ta bëj një herë në javë është gjë shumë e mirë, sepse
ti fillon dhe vë muskujt në lëvizje, dhe fytyra jote duket edhe më e shtrirë dhe më mirë akoma, sigur edhe mos i kesh përdorur produktin më të shtrenjtë. Çështja është se ndonjëherë duhet të dim apo duhet kem, mirë është ti kesh të dyja, por dhe po ditë është gjë e mirë shumë sepse fillon dhe ti nuk shpenzon shumë para për të qenë mirë dhe për të dukur aq më mirë. Por diem si qëndron rregulli $100-shit? Nuk di, ka filluar sot që meshkujt merren, bëjnë shumë trajtime dhe meshkujt, kanë filluar që kanë ndryshuar shumë kohë. Por nuk di të them që sa para duhen tamam për të shpenzuar, sepse varet ku e kemi të përgjithshme, një mesatare. Po varet ku e kanë pikë synimin njerëzit. E kupton, ajo vjen me kohë, mendoj. Unë vjen në një kohë ti do të shpenzosh për veshje, vjen në një kohë tjetër ti do të shpenzosh për flokun, vjen një kohë tjetër do të shpenzosh për fytyrën. Dhe varet se ku është më shumë e përqendruar ajo koha që ti do të shpenzosh më shumë. Por mendoj që njerëzit që duan të mirëmbahen, mendoj që edhe me pak aksesorë ose edhe me gjëra të vogla fare, ti mund ta gjesh veten dhe mund të dukesh shumë më mirë dhe shumë më ndryshe nga të tjerë. Ti e përmendë pak, po a mendon që është një trend që vajzat, gratë, zonjat kryesisht duan që të shpenzojnë shumë tek produktet e bukurisë, pra duan që të kenë brende të njohura. Kështu që kanë unë mendoj që ka të bëjë me vetbesimin, po ka të bëjë edhe me vetbesimin, ka të bëjë me inferioritetin që mund të kenë njerëzit, mendoj. Sepse besoj që po paguan më shumë, mendojnë që do bien në sy apo do jenë dikush apo një gjë që mendoj që është një shenjë inferioriteti. Nuk mendoj që sa më shumë ti do paguar, sepse ka një disbalans këtu në Shqipëri kënde, që në qoftë se ti vishesh me marka, dhe pastaj ti ke një shtëpi me qira, nuk duhet gjykoj asnjë, ose ti nuk bën atë jetën që mund të bëjnë njerëzit shumë të pasur me marka. Dhe këtu është një lloj disbalance që duhet gjejë një lloj balance të jenë mirë me veten e tyre dhe pastaj edhe në qoftë se nuk veshin marka, nuk ka asnjë problemi sepse mjafton ti e shpreh atë që je shumë mirë. Ose ndonjëherë mundohen të rinë me çelësat në dorë të makinës, mendoj që është bërë kështu si në motë, ecin këmbë dhe duhet kesh çelësa pa dhjetë të makinës, po ndërkohë më duket një mit i rëzuar, e kupton, sepse janë ca njerëz që unë mendoj që lodhen kod duke u shitur me fjalë ose me duke bërë gjeste dhe veprime që çfarë kanë veshur apo çfarë kanë për duar, kur ndërkohë është pamje jashtë ajo që tregon për të gjithë njerëzit, për të gjithë kanë, se sa mirë mund të jetosh ti i brendshëm ose se sa mirë mund të jetosh ti në gjithë privatësinë apo gjithë rehatin tënde. Është shumë e vërtet, po. Pamela ndërkaq, të paktën për flokët i ke të palyer, i ke të virgjë flokët e Pamelës. Edhe nuk kam as lloj shpenzimi për sa i përket as thjesht kam natyrë. Po për çfarë shpenzon Pamela? Unë nuk shpenzoj shumë. Ti jam realiste, nuk jam nga ato kohë që janë shumë të fiksuara me shpenzimet e arsyeshme për produkte. Okay. Pamela, duhet të ndërpresim se ka një problem teknik. Sa të rregullojmë pak mikrofonin. Me qënë se ishim, Ledja për thoshte që e ka lonte, po themi këtë $100-shin. E ke bërë tani vitet e fundit. Sa do të thosha? Unë me mosh jam goxha më e madhe se sa Pamela, dhe kur kam qënë në mosh në Pamelës, dhe unë nuk shpenzoja, madje nuk shpenzoja fare. Kam pasur fatin që kam pasur një lukur shumë të mirë, kam pasur fatin që trajtohesha shumë pak edhe përsëri arinja që ti isha shumë mirë me veten time. Por edhe për veshje, inkohësisht unë gjithmonë, siç e tha edhe Olti, që nëse ti ndihesh mirë, nëse je mirë së brendshmi, ai personi duket si nga pamja, si nga inner, nga pjesa e brendshme e vet, edhe nuk është nevoja ndonjëherë që të shpenzosh shumë për të dukur mirë apo mendoj që dukja për mua është shumë sipërfaqësore. Po pse pëlqen të shkojmë atje tek gjëja e shtrenjtë ndonjëherë na? Mua jo. Të jemi të sinqertë. Unë jam shumë kundër, nuk dua fare të gjykoj asnjë që merret me brenda, apo unë jam shumë kundër dhe kam thënë publikisht që për mua edhe gjërat të vogla fare apo vintage apo të përdorura të tjerë e tjerë, mua më bën shumë të lumtur. Varet se ku e gjen ti lumturinë, varet se ku e gjen njeriu lumturinë e vet. Po si shikon në raport me vajzat e tjera? Pra duan që vërtet shpenzojnë për brendet që janë të shtrejta apo kanë shtuar, le të themi, kujdesi personal pa çka se është shtrejt apo është lirë, mjafton që ato të ndihen mirë dhe ty përshtatet lëkurës, pamjes e tyre, fytyrës, diçka tjetër. Po shikoj që ka një trend që vajzat duan që të duken, duan që të bien në sy dhe edhe pse nuk kanë, marrin brende të shtrenjta. Madje kam vënë që mjafton që të ketë një logo të X brendi edhe ato ai mund të jetë dhe jo fare cilësor dhe mund të mos i përshtatet fare fytyrës apo lëkurës së vet, vetëm që ta kenë në çantën e tyre dhe voilà. Po, normal, domethënë unë mendoj që është kjo pjesa influencers. Gocat në përgjithësi kanë atë tendencën të influencohen shumë nga
një produkte dhe është kjo tendenca që bëhen produktet virale. Pra në TikTok kemi produkte virale. Unë personalisht për shembull bie dakord sepse bleva një herë një fondatin Dior, vetëm sepse ishte Dior. Dhe mua nuk më qëndronte, nuk më rrinte fare mirë e përdora një herë dhe se përdora më. Pra është pak kjo tendenca për të marrë, po ikën lekët dëm. Gjithato, Dior është e kushtueshëm. Po, por që është pak kjo ide dhe nuk duhet në fakt të bien prej që ti kemi. Unë jam me këtë, për shembull do të blesh një parfum të mirë, blije tek një kompani parfumesh, pra mos shko tek Diori, po themi, me që po e flasim dhe merr një parfum aty, më mirë një parfum të një kompanie në Francë, e cila është specifikuar për këtë gjë. Pra dhe te pjesa skincare-it, nëse ti do, për shembull, një nga gjërat që unë vërtet i kushtoj rëndësi, skincare-i në dark. Në dark e marr më shumë terezi, edhe kujdesem qoftë për këto vijat e vogla në retinol, hidratus, do më thënë, rutinën e darkës i kushtoj më shumë rëndësi nga gjithë pjesa tjetër. Ndërsa ja, gjatë ditës nuk është se preferoj të lyem 2-3 produkte të vogla, edhe nuk jam shumë e fiksuar, por nëse marr produkte, mundohem ti marr nga një firmë. Duhet të humbtuar, thua ti, po, nga një firmë që është për atë gjë, jo marketing. Po jo, sepse ti sapo the që parfumet do t'i marrim në dyqan. Okej, në dyqanet parfumesh nuk ka rëndësi çan nemi ka parfumi. Jo dyqan. Problemi është që duhet thënë që leta sprucojnë dhe leta provojnë që në qofse shkon me to apo nuk shkon me to. E kupton sepse këtu ka një gjë. Dhe gabimi më i madh është duke ndjekur influencerët sepse influencerët edhe mashtrojnë një kohë, sepse gjitha këto produkte i kanë dhurat, ja u japin për t'i promovuar, u japin dhe një pjesë të pagesës për t'i promovuar dhe kaq, dhe u mendoj që kjo nuk është më e vërteta, e kupton? Njerëzit le të shkojnë ta provojnë në dyqanet e tyre më të afërt që kanë dhe mund të marrin atë që u pëlqen atyre dhe që u shkon dhe që u ri më mirë si parfum. E kupton, jo ndonjëherë sepse këto influencerat janë kanë hyrë, ndikojnë edhe për keqse. Po ta vësh re, sot në Shqipëri ne kemi dy modele të shëmtuara. Shohim modelin e meshkujve që mundohen të ndjekin tipet si të fortë, gjëra të tilla dhe ja modelet më të shëmtuar për adoleshentët dhe shohim vajzat e tjera që ndjekin influencerat dhe që janë bërë të gjitha transformuar mendoj për keq dhe jo për mirë. Duke ndjekur vetëm modele të shëmtuara nëpër Instagram apo TikTok e të tjera të tjera. Mendoj që çdo njeri nga ne duhet të shkojë ta provojë atë gjë dhe nuk është se duhet të influencohet nga influencerat. Mirë, ka edhe modele të mira, mund të themi dhe pak a shumë mund ta gjeni edhe veten nëse testojnë. Nëse testojnë, tonë që nuk kanë modele të mira, janë modele që po na servirën të shëmtuara, e kupton? Po na servirën modele fake. Pak të në Instagram, qëndron. Fake në qëndron. Që ne po na servirën sot që po shohim. Mendoj që nuk duhet të dalësh nga mundësitë e tua, pra të kursesh me muaj për të blerë një produkt. Për mua nuk është okay. Do të kurse me muaj. Për mua si Pamel, nuk është që dua të gjykoj askënd. Të bësh një udhtim, një investim, një trajnim, por të kursesh me muaj për të blerë një krem Chanel. Do të thonë kur ti nuk i ke mundësitë, nëse ti je në atë stad, në atë nivel ekonomik sa ti mund ta përballosh Chanelin dhe më lart se Chaneli, është okay ti mund ta blesh, por në momentin që ti punon dhe do të thonë jesh i fiksuar sepse e ka blerë kjo influencer, ja e ka dhënë, do ta vë dhe unë dhe ti, do të thonë fokusi jot si vajzë re, është që ti të kursesh këto lekët për të blerë këtë produktin, për mua nuk është okay. Mirë, kemi përfunduar këtu shpejt këtë pjesë të parë, na kanë ikur minuta të shpejt për të ritakuar sërish së bashku me të ftuarit tan për të folur për të bukurën, publicitet. Këtu në studio me Oltin, Ledjen dhe Pamelen përflasim për të bukurën. Në ndonjë të pyesja, a është një lloj gare në fakt mes vajzave kryesisht kur flasim për çmimet, për produktet, për brendet e njohura? E shikoni kështu? Si mendon Olti? Duke qenë se ti je gjithë kohës në kontakt me vajzat dhe zonja që vinë tek salloni yt. Po. Dështa për vajzat më tepër garë se sa për zonjat, por unë e preka pak më parë këtë pjesë, që thash që janë munduar gjithë që të bëjnë një lloj shitje fake, kupton, një shitje të një jete reale. Dhe mendohet që kemi këto dy modelet e shëmtuara për momentin, që janë modelet e Instagramit që njerëzit vetëm duken, e kupton, kanë vetëm dukjen e tyre, por nuk është se kanë një pjesë tjetër të brendshme të tyre. Që duhet ta shesin, shesin vetëm dukja. Që më ndoj të kjo kohë jemi të shi, që është modeli më shëmtuar ndoshta shitja. Nëse flasim për çmimet, se referohemi vetëm tek vajzat dhe gratë, po ata që ofrojnë këto produkte, dalim pak te sallonet e bukurisë. Se ndonjëherë kur dëgjojmë shifra marramëndse për të lyer flokët, për të bërë një make-up, mendon që abuzohet? Po pa diskutim, patjetër që abuzohet. Dhe kur gjejnë njerëz të tillë, patjetër pa diskutim që do thoshe një shprehje mirë ua bëjmë, por prap nuk është mirë. Unë në sallonin tim ndërkohë jam munduar që gjithë vitet mos të kem çmime të shtrenjta dhe të paprekshme. Unë në tipologjinë time mendoj që duhet të jem i prekshëm nga të gjithë njerëzit. Nga të gjitha grupet moshat, nuk ka rëndësi, por duhet të jem i prekshëm, jo ta shes veten time të paprekshëm, sepse i bie që ka shumë njerëz që kanë dëshirë të madhe të vinë të më provojnë dhe i bie që
mund të mos ta lejoj unë këtë gjë vetëm duke pasur çmime të shtrenjta. Nuk po ka pëlqyer kjo gjë. Më ka pëlqyer që gjithkohës jem sa më i prekshëm nga të gjitha zonjat në biznesin, në fushën time të parugërisë dhe të njëjtën strategji kam ndjekur dhe unë jam okay, jam shumë i kënaqur me këtë pjesë. Madje e shoh që si nga zonjat, si nga vajzat, kur vinë çdo vit dhe thonë që ah, po prapë të njëjtin çmim, paske nuk i ke ndryshuar. Sepse jam friksuar dhe jemi friksuar ne mbi të gjitha, duke dëgjuar dhe duke parë që unë habitem totalisht me këto çmime që kanë ardhur sot në treg. Se problemi më i madh është që sot Instagrami ka lejuar shumë njerëz që le të vetë shpallën. Mjafton që të shkruaj një logo lart që mund të jenë stilist, parukier, make-up artist, janë bërë gjithë. Ndërkohë por po mirë, mund ta testoj njeriu, domethënë po, po problemi është se pastaj nëse po, nuk i pëlqen, po pse atë një herë njeriu mund të ndihet i dështuar dhe i dëshpëruar me imazhin dhe pamjen që ka, sepse këtë ka bërë sot jeta që të jetë fake e këtyre Instagramit. Dhe nuk ja vlen mendoj unë që njeriu të shkojë dhe të zgënjehet atje ku shkon, sepse ka par bukuria, sepse çfarë ndodh sot? Sot në për Instagram, dhe po të vësh re të ndjekësh Instagramin tim, unë nuk e shes në mënyrën e face-up-it, sepse sot shitet vetëm Photoshop në Instagram. Ashtu mendon? E përdorin si themi si një. Po patjetër nuk ka njerëz që mos përdorin Photoshop dhe nuk ka sallon që mos përdorin Photoshop. Po mirë, edhe ne unë mundohem të sjell sa më shumë. Është Photoshop. Kush klient e kupton? Asnjë klient se kupton. Po tani, pra se përdorim ti të përdorin shumë edhe një face-up, edhe nuk ka kush e kupton, madje unë jam profesionist sepse kam kaluar ato vitet e mia të eksperiencës, se aq më tepër që vim jam i shkolluar jashtë të tjera të tjera dhe sot shoh që në një treg të gjerë njerëzit janë pëlqejnë më tepër pjesën e dukshmërisë. Dhe ajo duket shumë mirë që është fake. Unë e kuptoj, po ka shumë njerëz tjerë që nuk e kuptojnë. Le themi bin pre. Dashi pa dashje të këtyre imazheve që janë duke rënë pre. Të kamufluar një farë mënyrë ose të rregulluar me anë të këtyre. Ne nuk e kuptojmë dot, unë kam kuptuar një gjë që unë si profesionist nuk e kuptoj dot më sot se kush është i mirë që di të bëj make-up mirë nga të gjithë ato që kanë dalë sot. Nuk kuptohet sepse aty brenda ka face-up. Bien pre Pamela apo është testo, kontrollo dhe pastaj është e vërtetë. E vendos vetë se do të rishkosh apo jo. Jam dakord me Oltin, duke parë këto në Instagram e kemi përfunduar ndonjëherë edhe në make-up artiste që se kanë njohur fare fytyrën tonë dhe na kanë bërë. Unë personalisht nuk kam qenë kënaqur ndonjëherë dhe po them që ndoshta dhe më mirë do lyesha vetë dhe kjo është çështja e Instagramit. Dhe gjithashtu dhe për pjesën e çmimeve, unë e respektoj shumë filozofinë e Oltit se dhe njihemi, është një gjë shumë absurde që në një vend të tillë të shkosh edhe të bësh një make-up për 80.000 lekë, 100.000 lekë, kur ti do ta heqësh në darkë, pra kur ti edhe karriera e personit që ta bën nuk është më shumë se 5 vjet. Më ilaç që të ndërpres, më e bukur është se kur dëgjoj 80.000, 100.000 lekë mua më abisin. Vetëm make-up-i, ja. Da që është minimumi, Olte. Ajë fa ka ndëgjuar dhe më shumë, dhe së më vinë hafa rabi. Po, pa tjetër, 80.000 e kanë punojnësit. Në qofë se ti do zgjedhësh dikë, e kam mbi 100. Unë vetë realisht sot bëj vetë make-up. Dhe e kam 60.000 lekë të vjetra, se po flasim për çmimet. Dhe e kam 60.000 lekë të vjetra, ofrojmë flok, make-up dhe qerpik brënda. Dhe të bëra nga mua, kurse këto nxjerrin sa metoda që thonë, nga punojnë si e ke kaq, po në qofë se do të bëj shefi, apo po pra, është më lartë, nuk e di se kuptoj dot. Dëgjojmë shifra që mund të lyesh flokët 300.000, 400.000, 500.000. Kjo është strategji e mirë marketingu, Olti, në këtë rast. Po është e gabuar, sepse do të për ata njerës që mendojnë që po të paguash shumë, çfarë shërbimi do marrësh, dhe këtë kemi ne disbalans në Shqipëri. Po besoj të gjitha trejgjet, që ne kemi një problem, një disbalans të madh, që ne nuk marrim kurat e çfarë japim. Dhe ky është problemi më i madh, si në tregjet e tjera kur ti shkon me pushime, do nuk justifikon çmimi atë shërbim që ti merr. Të njëjtin gjë është edhe tek ne në fushën e parugërisë apo në make-up, kudo. Mendoj që nuk justifikohet kur paraja që ti jep dhe atë që ti merr. Këto çmime kanë filluar, i kanë bërë dhe njerëzit gënjeshtar, e dini, është shumë e bukur sepse vajza në ditën e saj më të rëndësishme, në ditën e dasmës, ka dëshirë të shkojë në një make-up artist edhe do të bëj ngrimin e vet, ndërkohë që kanë filluar tani vajzat po gënjejnë kur shkojnë aty dhe thonë që do bëjmë një make-up të thjeshtë sepse për X gjë, sepse po ju thej që do shkojë edhe kam dasmë. Çmimet në stratosferë 3 fishin, 4 fishin e çmimeve normale. Kështu që
Tu ești YouTube, sau tu have how to make up tutorial, dhe më mirë sot ta bësh vetë se sa. Mi son mendoj që jemi dhe pak në periudhë transicioni në Shqipëri për momentin. Mendoj që do kaloj pak, po në fakt po në transicion e bukurisë. Do jetë edhe ca vite ky muhabeti dhe shpresoj shumë që të bëhemi pak më me këmbë në tokë, të vlerësojmë pak më shumë naturalitetin dhe të jemi, jo se un dua ta promovoj, e ke përsosur shumë, un bëj atë që dua dhe po dua dhe ta flas, sepse dhe nuk më duket shumë okay që vajza shumë të reja në moshë, 20 vjeçare, janë gjithkohës në takime tek estetista për të bërë thonjt, ose janë duke takuar doktor hundësh ose doktoresha buzësh. Unë e kuptoj që ato duan të duken si një vajzë tipike Instagrami, por nuk e mbështes, sepse të paktën deri në moshën 25, besoj që njeriu duhet ta njohë veten, duhet të lexoj, duhet të zhvilloj, pastaj po mund të filloj edhe këto ndërhyrjet e vogla, po jo pa e kuptuar kush je ti dhe si do të dukesh dhe çfarë personaliteti do të shfaqësh, të ndërhysh në mënyra të frikshme ajsa nuk njihen. Kjo nuk është okay. Ne shpresoj të kaloj shumë shpejt kjo periudha dhe nuk ka më ujë dhe sapun, se kemi thënë për një vajzë, për shembull, është ujë dhe sapun, sa e bukur. Më duket se nuk gjejmë shpesh në këtë lloj. Edhe kur ka vajza shumë të bukur ujë dhe sapun, nuk e kuptoj pse mundohen dhe përpiqen që të transformohen. Të transformohen. Do me thënë, ndoshta është kjo që thotë Olti, është trendi, është shikojnë Instagramin, TikTokun e tjerë e tjerë, duat bëhem si kjo dhe kur shkojnë. Me që jemi tek trendi dhe tek TikToku e përmende, në TikTok ka disa variante të cilat janë shpesh herë dhe virale, bëra këtë për lëkurën dhe më rezultoi kështu, një prej tyre ishte edhe për mbytja e lëkurës që përfshinte një rutinë me 4 hapa në të cilën duhet ta mbaja shumë mirë të hidratuar, hidratant pas hidratanti dhe ti bllokoje porët në një lloj forme. Ju i shikoni këto trendet e TikTokut që bëhen virale, keni atë dëshirën, ngacmoheni pak për t'i provuar? Po. Do. Çfarë ke provuar Pamela nga TikToku? Provuar, nuk ndoshta ndonjë produkt që e kam parë në TikTok që më zhdukur interesant, mund të ketë ndodhur që ta kem bler. Pra, jo gjithmonë un jam e pa influencuar. Un ndodh shumë herë që influencohen. Për shembull, bien pre, do s'do. Po bie, do s'do. Për shembull, nëse më thon që, "Ok, ky retinol është shumë i mirë ose ky produkti, un mund të ndodh që ta blej, mund të ndodh që të më pëlqej ose e kundërta." Por që në përgjithësi, duhet të parë dhe sa reale është gjëja. Për shembull, un jam më shumë këto për shembull gjërat bimore, është një gjë virale që po qarkullon tani në internet, për sa i përket akneve, thotë që çdo mëngjes duhet të hani një thelbi hudhre me ujë për 2 javë dhe ajo ti lufton nga brenda sepse ka fushë antibiotike. Nuk kjo është interesante. Unë e kam bërë akne. Jo, nuk e kam bërë. Se provo pra. Se s'do takohemi dot po. Si do mos në emisionin e mëngjesit. Jo, pra Roman, hajde po kush bën atencion. E po lufton akne ndoshta. Mos e testoj. Ne, do të thënë janë disa trukë që duken pak më jo të zakonshme, se sa. Kurse unë për shumë një gjë shumë pëlqen, nuk e di unë, masajet lifting e kam shumë qef, që i bëj, mundohem t'i bëj. Dërsa trajtime, për shumë nuk bëj shumë, sepse lëkura ime nuk reagon mirë, sikur më prishet pH-i, sikur fillon më thajt, nuk e di çfarë ndodh, ose nuk janë produktet të duhura, por që se cili duhet të gjejë atë rutinën e vetë, pra ti nuk mund të shkosh të shohë një blogere çfarë bën kjo, do t'a bëj dhe unë, sepse lëkura jote nuk reagon njësoj, dhe se cili duhet që të shohë lëkurën e vetë, ti provoj edhe ku qëndron më mirë. Unë për shembull jam tek masazhet, dikush tjetër bën trajtime, dikush tjetër bën kremra etj etj. Përfundimi është pra që të gjithë, kush më shumë e kush më pak, shpenzojmë kohë por edhe para për të bukurën. Kalojmë tani në pak publicitet dhe të rikthehemi sërish, pas se mund të mirëpresim edhe ndonjë telefonat, na tregoni ju zonja për rutinën tuaj të bukurisë, sa e vlerësoni të bukurën dhe si shprehet ajo tek ju. Publicitet. Bukuria ka qenë kryefjala e temës për sot, për kujdesja ndaj lëkurës, ndaj vetes, ndaj flokëve gjithashtu. Të donim të dëgjoni mendimin e teleshikuesve, nëse janë duke na ndjekur, çfarë përdorin ata për rutinën e tyre të përditshme, se si ju duken çmimet, çfarë mendojnë për këto trendet e reja të bukurisë që kanë që janë përqafuar, po themi, edhe nga vajzat dhe nga blogeret shqiptare. Le të kërkojmë edhe numrin e telefonit, e kemi të afishuar aty. Ndërkohë, Pamela, ti përgjithsisht je vetëm një shkëlqyrës dhe një rimel, të paktën edhe sot, edhe grimin, do më thënë, e bën vetë. Po, vetë e bën kryesisht. Por, cila është ajo, nuk e di, këshillë, për shembull, që ty, ose
të nxjerr gjithmonë nga situata për sa i përket pamjes tënde fytyrës. Po, në një concealer, domethënë për pjesën pak të syve që të dukesh shplodhur, rimeli, okay, patjetër se nxjerrin betullat nga situata. Po, në fakt ka fikën e saj të fortë. Nxjerrin nga situata. Duhet ta dish domethënë se kë ke pikë të fortë ka betullat. Konturi i fytyrës. Nxjerrin direkt, e kupton që mos lodhet fare Pamela. Po, po, një mikë më shumë Pamela, për shumë po, edhe nuk kam, më shumë dëshirë kam, domethënë të rri pa make-up dhe ndonjëherë kur nuk din të më bëjnë atë make-upin, siç ma bën Olti më shan. Për shembull, edhe në publikisht, më nxjerr fytyrën më, ëh? Ke fshirë ndonjëherë make-upin? Po, kam fshirë sepse më ka lyer shumë rënd. Domethënë, prandaj një make-up artist më ka lyer. Një fest që Pamela kishte, e kam lyer, jo, ishte ftuar në ekran. Po, në ekran. Dhe e kam lyer dhe ishte shumë mendonte që do ta nxjerra dot bukur apo jo sepse kishte pasur sekuenca të tilla në përvende tjera që nuk ishte e kënaqur, nuk ja kapnin dot sepse ka një gjë, sado e bukur mund të jetë dikush ose sado e shëmtuar mund të jetë dikush, nëse ose jo e bukur se ndoshta del pak më del e keqe kjo pjesë, ose jo e bukur, ka të bëjë shumë dora e krimierit ose e parukierit që ty të rregulloj, sepse ose të shëmton ose të nxjerr të bukur shumë. Dhe te Pamela pastaj duke pasur dhe vetullat e trasha, gabojnë nëse fillojnë të ja bëjnë vetullat edhe më të trasha akoma. Po e nxjerrin atë më keq. Sepse në vetullat humbasin ka mbërri, them ku po shkon ishte atë. Humbasim gjithë tiparet e tjera të Pamelës dhe fillojmë të i vëmë fokus vetëm vetullën, aty komplet e transformojmë. Kush diferenca jo te makeup artisti që dita bëj dallimin. Duhet të ketë shije. Ky është problemi sot. Se sot po e shohin si biznes dhe jo si shije. Dhe ndërkohë të mbesim po prapë te Pamela, e mbaroi dhe më thotë që e sigur që nuk do fshije më thotë, sepse jam shumë bukur për një javë. Dhe pas emisionit po merr në telefon dhe më thotë që wow, ishte një perfeksion. Madje kemi folur disa herë të tjera që ka dashur, po. Dhe shifte një gjë që fotot sapo i bënte ishin të mrekullueshme, sepse goca deri diku i kanë një çik të qefin që ti shtojnë pak të filtrët, ti shtojnë pak. Nuk kanë preke, natyral. Normalisht për dalë edhe fotoja sa më e rregulluar në Instagram. Por Pamela se kishte nevojë këtë gjë, dhe ishte vërtet shumë bukur. Gatuar profesional dhe filter, nuk e di çfarë rezultati mund të ketë pastaj. Po, po, pra, është pak më thon, më thon se kemi një telefonat gati, ta mirpresim në studio. Po flasim për të bukurën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë, faleminderit. Si, cili është mendimi juaj për temën e sotme? Atëherë, mendimi është që gjithmonë duhet të jemi të kujdesur ndaj lëkurës, edhe pse çmimet më prek që po flisim për pjesën e make-upit apo të lukut, jam disi pak të krepura, në thëmë të drejten. Ju vetë sa shpenzoni? Unë shpenzoj në përgjithësi për lyrën e flokëve dhe për në një make-up kur kam në një event. Në përditshmëri, nuk para lyhe, më thonë të drejtën, se jam me tre fëmijë të vegjël, edhe nuk më del koha. Mendon se abuzohet me çmimet? Po, sa i përket mendon se abuzohet shumë me çmimet. Okej, të falenderojm shumë për mendimin tënd dhe që u bërë pjesë e programit. Faleminderit. Nuk e di nëse kemi më shumë kohë për të pritur një telefonat apo do mund të kemi edhe një telefonat tjetër, kam përshtypjen. Okej, dakor. Të pritur edhe vetëm një, më shumë nuk mundemi, kanë kaluar shumë shpejt, e kemi, më thotë regjia. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, u vime për emisionin. Faleminderit, mirë se vini. Cili është mendimi juaj për temën, zonjë? Po, për tema më përqenë shumë, por unë për vetën time nuk merrem shumë, sepse jam... Si jam 65 vjeç edhe nuk merrem shumë. Por desha të pyes pak për Oltin, kam dy mbesa, kam shumë puçra në fytyrë, akne domethënë. Çfarë më sugjeron ai ndonjë gjë për ta lyer që mos ken aq shumë puçra? Shiko, përshëndetje zonj. Ideja nuk është që ato të lyen diçka dhe të mbulohen sa për sot. Më e mira do jetë që të bëjnë një takim mendoj me dermatologun ose estetistin e tyre, dhe t'ja ushojnë dhe t'a qenë një rrugë më profesionale. Aha. Që faleminderit. Dini një takim edhe bisedoni se varë dhe qëfar moshe janë vajzat.
Janë adoleshente, 17, 18. Adoleshente mendoj që do jetë kjo faza e adoleshensës pa tjetër që do kaloj. Por, dhe në kushte shtëpie mund t'i bëj disa trajtime që sot ofrohen shumë të ndryshme me trajtime forum bio, ndërkohë që mund t'i përdorësh edhe në shtëpi. Pra mas në natyrale, thua. Natyrale, po. Faleminderit. Po, dhe që të thënë, po dyqanin ku e ke? Ku e ka Olti dyqanin? Dhe t'ja dërgojmë ne. Mund të na gjeni në Instagram, zonjë, Olti Shulla, dhe aty e kemi edhe të referuar. Faleminderit. Ciao. Me sa duke dhe vetë zonjë do të bëjë një ndryshim, një makeover, se ka parë zonjën Kristina dhe pse jo, se thejam 65 vjeç, por nuk kujdesem shumë. Është një moshë mendojnë njerëzit si pak në zonjat, sikur duket që mos të kujdesemi shumë, s'kemi nevojë, por gjithmonë ka nevojë për një ndryshim, ka nevojë që ne duhemi bukur, ndihemi mirë me veten, rehat, komod. Unë kuptoj shumë, por mirëmbajtja e vetes ka të bëjë shumë edhe me mënyrën e të jetuarit, sepse njerëzit kanë shumë probleme sot, e kupton, dhe varet se ku do jetë fokusi i tyre. Ka njerëz që shijojnë shumë nipër mbesa e tjera e tjera, ka dhe gato njerëz janë më të lirë, ndoshta që merren më shumë me imazhin e tyre, mendoj unë. Por, pse jo, është mirë që le të merren nga pak me veten, kur gjejnë dhe profesionist, kur gjejnë dhe çmime të mira, pse jo, mjafton që ti referosh se diku duhet të shkojnë dhe kaq, nuk po themi që ti bëjnë ekstravagante apo të egzageruara, por të bëjnë atë që i bën të lumtur. Po patjetër, në qoftë se ato gjejnë pak kohën e tyre për të marrë. Faleminderit, faleminderit shumë që ndalë. Unë falenderoj shumë juve dhe sukses, se u knaqa me juve të dyja sot. Faleminderit. E të katër ta gjithë si, por me juve të dyja sot se ishte era parë që unë isha iftuar nga juve. Knaqësi gjithmonë të kemi në program, faleminderit Ledja, faleminderit Pameda. Faleminderit juve që na ndoqët, do shihemi sërish ditë në hënë së bashku këtu në programin Shije Shtëpie. Yeah.